Sot Papa Francesku vdiq. Ky është një moment tepër delikat dhe jo vetëm për krishterimin, për ortodoksët, por edhe për mbar botën. Sepse duhet të dini, këtu mund të jem pak më i lirë në diskutime dhe kjo përcakton padyshim, pra lëvizjet që bëhen në Vatikan përcaktojnë padyshim lëvizjet që bëhen në botë. Dhe humbja e papës përcakton një rilindje ose një rrugë të re. Tani, pse po them për këtë? Sepse nuk e di morët vesh apo jo, kush nuk është informuar, sot vdiq Papa Francesco, dhe unë dua t'ju le temi t'ju ngacmoj disa mendime për disa le temi konspiracione që gjenden rreth figurës së Papa Franceskut dhe të momentit delikat që po përshkon tani njerëzimi. U shkëputa pak nga festa, sepse sot këtej është fest, janë Pashkët, dhe çuditërisht Papa Francesku vdiq pikërisht në Paskueta, pra ditën e sotme. Dua t'ju kujtoj që edhe Papa Wojtyla vdiq pikërisht në kohën e Pashkëve, pra në datën 2 prill të vitit 2005. Dhe edhe atëherë mendoj që Papa Wojtyla kishte vdekur më përpara, por duhej që t'ishte ajo ditë që të memorizoj, si thuesh, të bëhesh në memorial të Pashkëve. Dhe edhe njerë, pra ndodhi me këtë Papa, sepse për ata që nuk e din, Papa Ratzinger nuk, meqense se ai u zhvesh nga të qenurit Papa, ai nuk mund të gëzonte, si mund të quhet, këtë rilindje, okay? Në fakt, ne nuk do flasim për Papa Ratzingerin, por për disa, le temi, teori konspirative. Dhe doja t'ju thoshja që Papa Francesku para pardje tha një fjalë të rëndësishme. Tha një fjalë që tregohet sikur është një fjalë kyçe ose një kod, fjalë kodik. Ai tha urbi et orbis, që është një fjalë latine që do të thotë për romanët ose për njerëzit që janë këtu rreth, pra të Vatikanit romanët, dhe për gjithë botën. Që në sintez thuhet shkofshi në paqe. Nuk e dim kuptohet apo jo. Shkofshi në paqe, t'jeni në paqe. Zakonisht kjo thuhet për çdo eveniment, edhe në kohën e Pashkëve, por duke sikur ishte e dyfisht, ose me nën kuptim. Pra, unë po iki, po largohem. Edhe është vërtet shumë kurioze kjo. Megjithatë, doja të thosh edhe diçka tjetër. Ka disa që mendojnë që Papa Francesku kishte kohë që kishte vdekur, dhe më falni, po kam lënë makinën pak keq këtu. E kam parkuar pak keq, shumë afër me makinat e tjera, se ka shumë njerëz sot. Dhe po thoshja, Papa Francesku mendohet që ai kishte vdekur ditë përpara, dhe mendohet që e sollën deri këtu, pra deri sot, që të ishte pikërisht dita e Pashkëve, ose rilindja. Tani, për ata që nuk janë të informuar, Pashkët është, dita Pashkëve është ditë shumë e shënuar në botën e krishterimit dhe të ortodoksve. Në fakt, sot, si thash, është pikërisht kjo fest, por unë nuk dua të zgjatem me këtë, por dua të zgjatem tek ai konspiracion i Malakijës. Ishte një, le temi, një profet i vogël, ose një prift, i quajtur Malakija, para shumë vitesh. Ai, kur bëri udhëtimin e tij në Rom, pra brenda Vatikanit, pati disa vëgime. Dhe sipas vëgimeve që ai pati, ai thoshte që papa i fundit do të jetë Papa i zi. Dhe tregonte për një papa që nuk ishte, ose më mirë ai e quan Papa Roman.
Pra jo Papa i Zi, por Papa Roman. Të tjerët e kanë interpretuar si Papa i Zi. Tani, në qoftë se do t'i referohemi shkrimeve të Malakijës dhe të profecive që mendohet që të ndodhin, në një kish këtu në Rom ka një vend ku janë të gjithë papat nga fillimi i kohës derisa do t'jetë papa i fundit. Dhe në papën e fundit është lënë bosh. Pra ai vend ku vjen fotografit është lënë bosh. Sipas Malakijës, do t'jetë papa i fundit ose fundi i krishtërimit. Pse mendohet kështu? Do t'ja u shpjegoj sepse shumë njerëz flasin ndonjëherë në për këto portale, disa edhe zgjaten shumë pa referenca, por unë do t'i them disa, jo sepse unë jam i zgjuar, absolutisht jo, por do t'i them disa referenca të rëndësishme. E keni vënë re që nga viti 2000 e këtej ka ndodhur shumë ndryshime? A e keni vënë re? Pikërisht pra, sepse po mendohet, ose është menduar me kohë për një religjon të ri, ose për mirë, për një mendim të ri të besimit. Dhe si do të ndodhë ky? Në qoftë se nuk do të ketë një zhvillim. Kush është zhvillimi? Në ratë parë njerë zhvillimi është bërë psikologjik. Po ta vini re, këta telefonat që kemi në dorë dhe kompjuterat kanë bërë një zhvillim kolosal në mendjen e njerëzve. Dhe pa e kuptuar, ne kemi bërë një shkëputje të madhe të inteligjencës që nuk e keni iden. Shiko, unë kam bërë një intervistë para nuk ka 2 vjetë që kam bërë një intervistë me një grua 90 vjeçare, me një nën 90 vjeçare, bile 93 vjeçare, dhe ajo tha një fjalë vërtet drithëruese. Më kam mbetur, e kam në video këtë. Ajo thot, bile kjo është arbreshe, që ta dini, dhe thot kjo nën, thot, se e kam bërë poshtë në Montecilfone, është një vend poshtë, një vend arbresh. Dhe ajo thot një diçka në intervistë. Shiko, baballarët tanë, prindrit tanë ishin shumë ignorant. Madje gjyshrit tanë ishin tepër ignorant. Ata ngriheshin që në mëngjes, që në orën 4 të mëngjesit apo 5 të mëngjesit, shkonin në parara dhe ktheheshin natën vonë. Dhe as nuk i shikonin fëmijët, i linin aty. Dhe nuk dije të flisje me ta, s'kishte mënyrë që të flisje. Unë konsiderohesha si njeri i zgjuar, thoshte ajo, në kohën time. Kurse gjyshit tanë, thoshte, ishin tepër ignorant. Mere me mend, thoshte kjo zonjë që ne si e konsiderojmë ne këtë zonjë sot. Pra, merrini me mend nesër se do të jetë zhvillimi i trurit të një njeriu sot që është 10 vjeçar apo 15 vjeçar pas disa viteve. Pra, ky është zhvillimi që ka bërë teknologjia dhe informacioni, sepse siç e kemi thënë, informacioni është baza e inteligjencës së njeriu dhe është ky zhvillimi. Pra, sa më shumë i informuar je dhe aq më inteligjent je, dhe sa më inteligjent je dhe aq më mirë ecën në jetë. Pra, e njëjta gjë, nëse ne do flasim për ata që sundojnë botën. Ata që sundojnë botën janë njerëz të zgjuar, janë njerëz që dinë, kanë bërë universitete, kanë njohur edhe njerëz me influencë. Nëse dikush prej këtyre mund të jetë budalla për shembull, sidoqoftë, ai anashkalohet nga masa. Kështu që ata janë të detyruar të jenë në hap me të gjithë. Pse po e them këtë? Sepse ky zhvillim përcakton pikërisht atë botën e re që sapo ju thash. Dhe mendohet që shumë shpejt perceptimi ose mendimi për një besim do të jetë krejt ndryshe, nuk do të jetë si ai besimi që kemi sot. Madje unë do të shtoja që mund të jetë edhe një besim, do të kthehemi besimit pagan. E di që shumë nga ju janë besimtarë, qoftë musliman ose qoftë krishterë apo ortodoks, por ajo që po e them është vërtet shumë e rëndësishme. Dhe unë jam i bindur që diçka e madhe po lëvron atje jashtë dhe do të ndryshoj besimin në njerëzim. Dhe si do të ndodhë kjo? Do të ndodhë pra pikërisht dal nga dal. Kjo do të ndodhë pikërisht dal nga dal. Do të ndodhë pra nëse do të ketë një papa revolucionar, ose i zi, ose ndoshta ndryshe nga papat e tjerë, sepse nëse e vut re, Papa Francesco nuk vuri kapelen e madhe të krishtërimit dhe bastunin dominues. Ai bastuni e mbani mend që mban në dorë që është i Krishtit dhe që dominon demonët. Nuk e kishte. E la, pra nuk e pranoi. Pra nuk pranoi as kapelen papale, ajo që kur ka lindur papat deri sot, pra bota e papalve,
ata e kanë mbajtur gjithmonë ajo me maj në kokë, e keni vënë re? Ai se kishte, pra Papa Francesku e hoqi, sepse donte të ishte më liberal, më i thjesht, më popullor. Në fakt, ai arriti të ishte i tillë. Bile sot ne mund të flasim për papat, mund të gjykojmë për papat, kur dikur nuk mundje të bëje gjëra të tilla, sepse ose të mbyllnin komplet kanale televiziv, programe apo ku ta di unë, ose edhe të burgosnin, sepse nuk kishe as kur farë të drejtë që të bëje një gjë të tillë. Kurse sot kemi arritur pikërisht këtu. Pra zhvillimi po bëhet dal nga dal, por ne nuk e kuptojmë këtë. Kështu që nëse doni mendimin tim, sa afërmi, shumë gjëra do të ndryshojnë dhe edhe pse ka besimtar shumë të zelt nga ju, jam i bindur që me kalimin e kohës do bindeni dhe ju vetë që këto ndryshime që po ndodhin, dal nga dal do ndryshojnë akoma më shumë dhe do ndryshojë perceptimin njëkohësisht edhe besimin. Dhe në qoftë se atje do të ketë një besim tjetër, ti do apo nuk do, ne duam apo nuk duam, ti do të ndryshosh. Do ndryshosh, nëse nuk ndryshon ti, do ndryshojnë fëmijët e tu, nipër dhe mbesat. Kështu që në vitin 2050 do të jetë çdo gjë pagane. Kalofshi një mbrëmje të këndshme.